ka qenë agravuar. Ka pasur raste, po nga njëti këshilltar, ky Alit Valteri. Ka pasur raste që cili rri aty, ky një pseudo këshilltar, që për turpin e tij, përdor dhunën këshilli bashkëtar dhe ngrihet për të kërcënuar këshilltarët opozitar për turpin e tij. Ne të gjithë e njohim Alit Valteri se ka qenë i Partisë Demokratike, ky e dini shumë mirë apo jo? E dim po. Po është turpin e tij i cili ngrihet dhe bëhet një vegël e kryetarit bashkisë për treguar forcën dhe dhunën e tij. Po e mori përgjigjen dia. Se u ngrit si skifter dhe përfundoi si lepër ndyshëme. Ose kjo do të jetë Këshilli Bashkiak i Tiranës. Këshilli Bashkiak i Tiranës e përsëritur do të jetë arena ku diskutohen hallë problematikat e Tiranës. Gjë për cilën e përsëri dje u penguam se bëri këtë gjë. Dhe qëllimi ky ishte që të anullojmë mbledhja Këshilli Bashkiak të kalojë drejt në procedurë votimi pa diskutime, që mos bëhet transparencë, ju mos merrni vesh që këto gjëra kanë ndodhur ditën e djeshme.